Pas suksesit të një prej spektakleve më të ndjekur në ekranet shqiptare, Gjeniu i Vogël, Vision Plus vjen sërish me një super produksion. Një tjetër talent show me të njëjtin format, por këtë herë me të talentuar mbi 35 vjeç, vjen për t'ju surprizuar dhe për t'ju mbajtur të mbërthyer përpara ekranit çdo të enjte. Ky spektakël do të moderohet nga Eva Murati, e cila këtë herë ka dalë nga kornizat e emisioneve sportive. Bëjmë pak pushim nga sporti, bëjmë pak pushim nga Champions Liga dhe vazhdojmë aventurën me muzikën. Pas aventurës në maratonën këngëmoj për gjatë verës, tashmë Gjeniun e Madh. Përsa ko është një program i cili për cilë vlerë, për cilë vërtet shumë qytetari në të gjitha shtëpit shqiptare, absolutisht unë do t'jemë atje edhe me të gjithë dashamirësinë e botës ju bashkova këti projekte. Personazhet e përzgjedhur gjatë audicioneve, që kanë ëndër këngën dhe janë nga fusha të ndryshme të jetës, tashmë kanë mundësinë që me ndihmën e artistëve profesionistë të ngjiten në skenën e Gjeniut të Madh. Për mua është eksperiencë e re, sepse ne kemi disa vite që punojmë me fëmijët e vegjël, edhe është normalisht është një eksperiencë ndryshe kur punon me të rritur, sepse ata gjatë kanë kaluar gjërat ndryshme në jetë dhe kanë më shumë eksperiencë nga jeta, le të themi, dhe gjë e bukur është që ata kanë një ëndër të tyre të paralizuar, të cilën nuk e kanë realizuar dikun në një skenë, edhe mendoj që është një gjë shumë e bukur për ata dhe jam shumë e lumtur dhe shumë entuziaste të shohim se çfarë do të ndodhë. Teksa po bëhen përgatitjet e fundit për para natës së parë, ky program vjen edhe me risi. Janë njerëz që nuk janë gjetur asnjëherë në skenë, por gjithmonë e kanë patur atë dëshirën e madhe dhe këtu po bëjmë një diçka shumë të rëndësishme, por realizojmë një ëndër gjë që nuk është që e vogël. Dhe një tjetër gjë shumë e rëndësishme është që orkestra do të jetë live. Çdo performancë e bërë në skenën e Gjeniut të Madh do të jetë me orkestër live dhe këngëtarët do këndojnë tamam si profesionistë vërtet. Talentet e përzgjedhur nga katër anëtarët e jurisë, javë pas jave do të garojnë me njëri tjetrin duke patur një formulë të thjeshtë eliminimi. Dy më të pavotuarit e natës kalojnë në sfidë ku vetëm njëri fiton të drejtën e vazhdimit të garës.